Takojmë në studio miq këtë radhë për të folur për premierin e një shfaqje shumë interesante, shumë të bukur. Ajo është një komedie jashtëzakonshme në fakt, titullohet Hamami i Grave dhe vjen nga Teatri Shëtitës i Kiçolondos. Do të kemi mundësi që të ndajmë detajet e tjera kur i referohemi jo vetëm subjektit, jo vetëm personazheve, pra konkretisht aktorëve, por natyrisht dhe datat se kur ju mund ta ndiqni si komedi dhe si shfaqje. Fillimisht lejohemi që të prezantoj të ftuarin, ai është aktor Elios Shulje. Të faleminderit Dasho për të ftuar në emisionin. Mirëmëngjes, mirëmëngjes ty dhe të gjithë teleshikuesve. Jam shumë i lumtur që gjendem këtu. Një studio shumë e ngrohtë realisht, se unë zakonisht shkoj ke. Edhe ti je shumë pozitiv. Edhe faleminderit që ke këtë energjinë e mëngjesit që shumë të ftuarve faktikisht ju mungon. Po sepse ai gjumë është shumë e rëndësishëm, do të thotë unë kam bërë paktën që dije që do të çojmë në mëngjes, unë çojmë zakonisht në këtë orë për të shkuar në punë. Ju më keni çuar një orë gjysmë përpara, ta thash, po mirë, jemi mirë. Kjo është e rëndësishme. Jemi mirë. Tani flasim pak sa për këtë shfaqje që është një shfaqje që vjen e para pas periudhës pandemisë? Në të vërtetë, në Teatrin Shëtitës Shajupi deri tani është luajtur me shfaqjet për fëmijë. Boing Boing u është rikthyer, është bërë dhe shfaqja duke edukuar rritën dhe tani vjen Hamami i Grave. Pra duhet të jetë shfaqja e 5 në Mosgaboj në repertorin zyrtar të Teatrit Shëtitës Shajupi. Shkëlqyeshëm. Dhe më thuaj pak si lindi kjo pjesë e bashkëpunimit. Domethënë të ftuan patë ti një informacion dhe më pas u angazhove. Si lodhe? Unë kam nisur bashkëpunimin me Teatrin Shëtitës Shajupi me shfaqjen për fëmijë Aladdin, ku regjizorja e shfaqjes Aladdin, që këtu është asistente Kesina Lami, më propozoi rolin e Xhafarit. Kiço mbeti shumë i kënaqur dhe donte që këtë bashkëpunim ta kalonin edhe tek Hamami i Grave. Pra, duke parë performancën time tek edhe të Kesinës, po ashtu tek Aladini, vendosëm që po. Hajde dhe bëjmë diçka edhe tek Hamami i Grave, duke qenë se Hamami vjen me njerësi, nuk është një shfaqje mirëfilli aktor dhe interpretim me tekst, por ka dhe interpretim me muzikë dhe me tinguj, mbi të gjitha. Unë do doja në fakt që të ndjekim trailerin për të informuar pak sa edhe ato që na ndjekim për sa i përket kësaj shfaqje dhe mandej do të ndajmë dhe detajet e tjera kur referohemi qoftë subjektit, qoftë rolit tënd, por në raport edhe me gratë që janë pjesë edhe protagoniste të kësaj shfaqje. Ndaj ndjekim trailerin dhe takohemi pas pak në studio. Ndoqëm trailerin, Elios, unë duhet të të pjesë... Amë se i bukur, shumë i bukur. Jo vetëm në fakt ide ime, por edhe muzika dhe çdo gjë, të gjitha elementet ishin të gërshetuar më së miri. Por, kemi 7 gran në këtë hama, dhe je ti. Edhe unë gjeli mes puleve. E para si ndihesh. Dhe si e ndjerë pikëso pari gjatë gjerimeve. Do them një batut lezeqme, kur kam ardhur, se unë kam ardhur pak më vonë në kastin e aktorve, duke qënë se kam i rol pak më të vogull, edhe nuk është dashur që të jem qënë fillim të provave. Dhe kur bënim provat e tavolinës, ishte mbushur sala me të gjitha gocat, se nuk mund të them do të gra, se janë goca. Okej, vajta. Edhe unë ndjeva një pakic komtare, duke të ndjeva inferior në maksimum. Si të kanë drejtuar mirë besoj. Të tharë, si veshka me zdi ami, dita e parë është e vështirë, pas të e mëzorë. E more situatën. Po. Ndërsa kur kemi gjeruar trailerin, kemi gjeruar në një spa, këtu në Tiran, ekstremisht shumë vapë, se Hamami normalisht ka karakteristik avullin, dhe duke qënë se nuk ishim gati në mirë filli me veshje, po themi, se gjerimet shkuan dikute një 2 ore gjysëm, të gjithë po plasnim vape. Dhe në momentin që dalë unë, duhet isha dhe unë hamam dhe bëm këtë gjë, duke qenë se po duronim dot më, vish pelerinën e zezë dhe thjesht ec. Sepse ti nuk je i dukshëm. Unë nuk jam i dukshëm, në fakt shuhem në një moment në skenë që përgjoj nga xhami, por në aspektin regjisorial unë nuk jam i dukshëm. Jam zëri i hamamit, nëse më lejon mund të flas pak për personazhin. Po, patjetër, është e rëndësishme për ta prezantuar. Unë luaj rolin e Billit. Billi është mbikëqyrësi i këtij hamami. Dhe përfaqëson botën maskullore. Mund të duket pak seksiste kjo që thash, por dhe vetë vepra është e tillë, është delikate sa prek këtë raport të komplikuar mes gruas dhe burrit,
se nuk duhet përdor termin femër mashkull. Pikërisht. Unë jam ajo bota e ashpër maskiliste që nuk ka respekt për femrën, bërtas. Mund të quhet roli i Billit si një portretizim i fashistëve ose i nazistëve, sepse ato qasje ka është manjak seksual, ndërkohë që këto gra ndrohen në hamam ose kryejnë ritet e bukurisë, unë i përgjoj nga xhami, ndërkohë nuk, sepse unë bashkëpunojnë, le të themi, në hamam me një mbikëqyrëse tjetër që është Violeta, e luajtur nga Albana Koçaj. Të cilën e përshëndes shpirt kur çosh intervistën. Të pashëm se kemi bërë prezente, qoftë edhe patjetër, absolutisht. Duke saktosur rolin. Jemi, le të themi, bashkëpunëtor në mbikëqyrje, por unë nuk dua t'ia di fare për këtë hamam, abuzoj me detyrën time dhe ja lë të gjitha detyrat e mia, të tipit kontrollimi i tubave, kontrollimi i bazës materiale dhe mbikëqyrjen, të gjitha e lë Violetës, pra Albanës, shpirt, të thash, të dua, do më duash dhe do të duhemi gjithë jetën. Bukur, më pëlqen pozitiviteti dhe energjia që keni dhe si grup, se ndonjëherë është pikërisht kjo formë bashkëpunimi që transmetohet edhe në tërësi tek shfaqja. Unëroj vërtet që kjo të transmetohet, sepse vepra është shumë delikate. Pra ti mund të trajtosh si një komedi ku mund të shkryesh duke qeshur, por mund të trajtosh edhe si një dramë, sepse është vërtet dramatike. Fakti që të gjitha këto gra janë 7 gra në hamam dhe gjithse cila ka një problem social. Njëra është një zonjë moshuar që ka vajzën me të meta mendore, që ja kam përdhunuar, një grua tjetër është një grua që do të mbijetoj, po gjenë mënyrat e gabuara, sepse ato mënyra i ka mundësuar jeta. Kemi një grua që ka orientim seksual për pjesë LGBT+, edhe pse ka krijuar familje, pra kam poshtur gjithë dëshirat e saj, apo le themi orientimin e saj për hir të shoqërisë. Kemi një grua konservatore, pra janë të gjithë elementet e mundshëm social të mbledhur pikërisht në këtë hamam, ku diskutojnë të gjitha për problemet e tyre, dhe mund të trajtosh, pra në bazë të energjisë, do të vi komikja, po do të vi dhe dramatikja. Dhe unë, për mua qëllimi ky është, për mua si Elios, se unë kam studiuar dhe për regji, dhe ndonë se këtu e më aktor shoj një tjetër aspekt. Për mua është rëndësishme që të transmitohet pikërisht kjo connection, pra kjo lidhje dhe kjo emocion në këtë vepër. E qartë. Po, kur i referohemi të gjitha këtyre problematikave dhe të gjitha këtyre personazhe, aktorëve, që janë sa të ndryshëm aq dhe kompleks, më thënë, çfar pritet të ndodhë më tutje në gjithë të histori, nëse mund të zbulojmë pakës, për gjitha ta që janë disi kurios. Okej, drejtor, mos më masakro. Do të luajmë pak me imazhin, mbi të gjitha, sepse është hamam dhe nuk mund të futemi me palton hamam, që do të provokoj pak. Do të provokoj në sensin në kuptimin e parë të fjalës, sepse syri është impakti i parë. Po në momentin që zbulohet drama e këtyre personazheve, më besoj që ajo zhveshja në thonjza që do tjetë, nuk do jetë fare shqetësuese dhe do bëhet njësh me gjithë gjënë. Sepse dhe në vetë vete, vepra ka këtë qëllim, ti nxjerrë zhveshur të gjitha fasadat, edhe të gjitha kostumet në thonjza që ne si qenie njerëzore mund të veshim. Pra unë vesh një kostum si një njeri ashpër, si një njeri që mbikëqyr këtë hamam, po në fund të ditës jam një manjak seksual që abuzoj me postin. Ne veshim kostumin që jam një grua konservatore me një familje të mirë, po në fund të ditës unë nuk e dua këtë gjë, sepse unë kam një orientim tjetër seksual. Besojmë kupton për paralelizmin që po bëj. Patjetër. Është ajo që ne shpeshherë jemi të detyruar të aktrojmë për hir të disa parimeve dhe gjërave që janë në shoqëri dhe nuk e kemi kur, sepse i zhvesh këto personazhe, pra është si më thënë kisha e tyre, e këtyre grave. Deri në momentin që vjen njoftimi që ky hamam do të mbyllet. Do të mbyllet nga bashkia për të ndërtuar një bibliotekë. Po flasim vepra shkruar shumë vite përpara dhe sigurisht raporti i bibliotekës në atë kohë ka qenë pak i çuditshëm, sepse nuk ka qenë i çuditshëm në sensin që nuk ka qenë ky ndërgjegjësim që mund të themi sa tani. Pra ka qenë një tjetër shkallë arsimuar e shoqërisë, nuk ka qenë prioritet kjo. Dhe po ashtu në tekst thuhet që biblioteka tjetër është shumë pak metra larg, pse duhet të rindërtohet dhe kjo? Sepse duhet thënë që hamami i grave në këtë rast nuk është vetëm hamam si një spa, si një qendër estetike, por është strehë për personat me probleme sociale, për të pastrehët, e gjithë lagja nuk ka ngrohje në për tualetet e tyre, dhe duhet të frekuentojnë këtë hamam, i cili është një hamam publik,
për të ngrohur dhe për të përmbushur nevoja personale që i kanë të domosdoshme. Pra kjo është ironikja e veprës, që ti ndërkohë nuk u mundson kësaj lagjeje apo këtij komuniteti të mirat ose le të themi të drejtat bazë të akomodimit dhe të vetmen mundësi që ata mund të kryejnë nevojat estetike, nevojat personale, nevojat higjienike, pse jo, por dhe të strehohen në fund të ditës, ti ja u shëmb, ti ja u merr. Dhe ironikja tjetër është që kostoja e restaurimit të këtij hamami është 1/4 e kostos që do të merrte ose do të marrë biblioteka që do ndërtohet. Siç ndodh në fund nuk ja u them. Sepse do duhet ta ndiqni si shfaqje, patjetër. Gjithsesi tani na thuaj pak edhe për këto propaskena që do thot gjatë provave, situata me sikletshme, se të jesh në rol me 7 vajza. Jo, nuk kam problem. Asyt për të parë. Jo, ti nga halli e ke patur në thel. Po, varet. Si puna? Unë them vetëm albanës, një gjë albanë shpirt do të. Si vetëm albanës. Ne kemi kështu si shaka, duke qenë se urrehemi në rol dhe i them në jetë të të kisha njohur ca vite më përpara banë. Banë. Situata komike ose të sikletshme. Në fakt gocët e kanë pasur pak të sikletshme se sigurisht. Gocat, ti? Jo, unë jo, absolutisht jo, nuk më shqetëson. Zakonisht duhet të ndodhte kundërta. E kanë pasur pak të sikletshme faktin që janë edhe 6 dhe kjo është një vepër që thash, luan edhe me raportin fizik dhe trupor. Pra nuk jemi me pallton hamam, po jemi me rrobat e hamamit ose me rrobat. Do të thotë se do i përshtatur ambientit që cilës kanë e vërtet situatë. Në aktrim nuk ka gjë më të vështirë se sa të interpretosh nuk po them nudo, po me rroba banjo, sepse është ai kompleksiviteti që ti ke me trupin të në radhë të parë, por edhe sigurisht tu në Shqipëri, nuk është një kulturë shumë e zhvilluar kjo. Këtu dua të dal, dhe jo më kohë të bëra si pyetje. Edhe unë, çfarë mendoni, si do e presë publiku? Unë mendoj që... A keni një frikë në këtë drejtim? Nuk mund të quhet frikë. Frikë me rak, mund të quaj më tepër. Unë të thash, ndoshta me raku mund të ekzistoj vetëm 5 minutën e parë. Që është ajo qasja, oh, po këto që përbëjnë. Se duhet thënë që kasti varion nga mosha 21 vjeç, që është asistent regjizorja e parë, deri në të 50-tat. Pra breza janë, komplet të ndryshën. Po, pikërisht, janë të gjithë brezat e mundshëm. Pra. Që nga të 20-tat deri në të 50-tat, që janë aktore të ndërruara që kanë rolet më me pesh, dhe të gjitha kanë dalë në kompromisin që, po, ne do të godasim me këtë vepër. Jo për qëllim për të bërë marketing apo për të shitur gjën, po për të dhënë një frym tjetër, pse jo dhe teatral, sepse neve jemi 2021 dhe akoma kemi siklet, kur kemi skena me puthje, kur kemi skena me të shar, okay, për të dalë nudo pastaj diskutim tjetër, se varet se si ke rolin dhe sa justifikohet, por po tregove një pjesë trupore, nuk ka asgjë të keq, absolutisht, por ashtu se justifikohet në vepër. Dhe kjo vepër ta lë lirinë që ti dalësh si të duash. Kështu që nuk mendoj që do të paragjykohet. E qartë, po, situata e sikletshme nuk me i the, ose ato që mund temi që mund të ndajmë dhe me publikon. Po, se publiku do shikoj situatat ideale. Pa tjetër. Po. E sikletshme ka qënë, të thash, fakti që gocat me njëra tjetërën kam pasur këtë drojtjen, jo do dalë unë tani, po unë jam shëndoshur, ndërko, trupat e tyre janë amazing, unë nuk e di dhe me thënë, aqë të mbajtura se mos janë të vjetra, po ne se e kuptonë ku duat të dalë. Ky ka qënë sikleti vetëm, që ky halli, apo bo si do dalë unë tani, ndërkohë ti ke skenën, dhe si kleti tjetër më ndodhi dje me një aktore, që e provova për herë të parë si gjë, neve kemi një skenë, nuk e di, gigante do thoja, sepse ka një dekor dhe një skenografi shumë të komplikuar. Pra ti ke shkallë, futesh brënda, që është banjoja turke, del jashtë, del anashtë, ke kudo akses për të dalë në skenë, dhe unë përgjoj, vajzat kur ndrohen ose kur bëjnë banjon, le të themi, dhe kam një pamje kështu nga sipër, që është shumë e sikletshme. Dhe një nga aktoret që nuk e kishte provuar, ma bën hikmë. Nuk e dinte apo? Jo, nuk e dinte, u që duke po, nuk e dinte dhe u kompleksua pak, u vu në siklet, sepse unë bëja dhe mimika, siç mund të bëj. Ti pas ke pasur fiks në rol. Pa. Kjo është e rëndësishme. Dhe unë që nuk reagoja, do t'i thoja, nuk kam zi dalë se kam rolin. Po kemi edhe efekte speciale, të tipit tym, të tipit dëbor. Uroj që gocat mos rrashkasin, po. Nuk besoj. Gjithsesi, sa kohë ju janë dashur të bëni prova? Okej, këtu. Sa kohë përgatiteni? Tu do zgjatem pak, sepse vepra në të vërtet është bërë, është propozuar që para pandemisë, duhet të dilet në periudhën që neve sa po u karantinuam. Dhe sigurisht nuk mund të bëj dot, sepse të gjithë e dim periudhën e vështirë që kaluam, edhe po kalojmë deri diku. Rikthehet tani mbas një viti pauzë me
një kast të ri aktorësh, pra një pjesë e aktoreve kanë qenë që tek projekti, le të themi, i parë, dhe pjesa e dytë përfshi këtu dhe unë, kemi ardhur tani. Duhet thënë që si projekt është punuar në kohë rekord. Ta them shumë pasërtisht këtë gjë, duke qenë se nuk mund të ndalemi dot. Sepse unë mendoj që po e ndale motorin në shumë vështirë të rindezësh. Ne kemi punuar në kohë rekord, për rreth 3 javë, diçka e tillë. Sa orë punë, se ajo është kërkon angazhim shumë. Po tjetër, absolutisht që po. Tani perfektja asnjëherë nuk arrihet, sepse ne jemi natyra që kërkojmë prova para ditë mas dite, por minimumi 4 orë në ditë janë kryer, që është vërtet shumë. Si orar, është një orar solid, sepse edhe vetë shfaqja në vetvete merr diku te 1:30-2 në parim. Pastaj se si është ritmi, se si menaxhojmë ne, është tjetër gjë, po në parim është një shfaqje impenjative. Dhe un habitem për mirë se si neve kemi kryer një punë për një periudhë shumë të shkurtër kohore, që një staf tjetër ose në një rrethant tjetër do kryej me një proces shumë herë më të gjatë, që ndoshta edhe mund të ishte i panevojshëm, po varet se si janë ato teknikat pastaj të punës. Po, a ishte shumë i vështirë rikthimi nga pandemia, se sado edhe sidoqoftë ne kemi patur një lloj shkëputje nga të gjitha angazhimet tona. Besoj edhe në rastin e teatrit të plotësisht të mirëkuptueshme, sepse shëndeti është kryesori. Po a ishte i vështirë rikthimi dhe mandej me një shfaqje të tillë që nuk është e lehtë? Në bashkëpunim me këtë teatër, un po flas për eksperiencën time, kur na u propozua shfaqja për fëmijë, un kam qenë shumë skeptik pikërisht për situatën, sepse neve kemi kryer këtë shfaqje për fëmijë në maj, mos gaboj unë. Situata e temperaturave, ndryshimi i klimës, le të themi, nga ftohtë në ngrohtë, fëmijët nuk e dinim se si do, pra ti ke shumë përgjegjësi kur merresh me fëmijët, sepse dhe imuniteti i tyre është më i dobët. Dhe ti nuk mundesh, domethënë, në një sallë ta zënë, se po flas për rrethet, se këtu në Tiranë kishim hapësira të hapura, por në sallën rreth ti nuk mund t'i privosh dot të drejtën atij fëmijë që të vi të shojë ty. Dhe sallat kanë qenë plot nga 200-300 vende. Dhe ka qenë shumë siklet, sepse ti në parim shqetësohesh për këta fëmijë, që o babo, çfarë po bëjmë neve? Se duket çmenduri në fillim që ti të bësh shfaqje në periudhë pak të vështirë, po unë mendoj që malli që kemi të gjithë, përfshi unë këtu që sa po hynë në këto ujra, përfshi dhe aktorët e tjerë që kanë një periudhë më të gjatë skenike, na ka bërë që të kemi një frymë që të mos i ndjejmë fare këto siklete, që duhen qenë, se të gjithë i kemi, por neve bëjmë tampone për herë, vi me maska, jemi të kontrolluar gjithkohë. Mjafton të zbatojmë ato rregulla dhe absolutisht po. Gjëja që na dikton. Se duhet thënë që personat e medias dhe personat e artit, po ashtu dhe ata të sportit janë më të rrezikuarit duke qenë se kanë kontakt fizik. Pra shikoj sa distancë kemi pak neve këtu. Ne flasim, se të dy po flasim me pasion dhe edhe sprokjat normalisht do shpërhapen. Dhe neve jemi të kontrolluar gjithkohë, sepse nuk mund të rrezikojmë dot. Qoftë të smurë dikush apo dhe qoftë të penalizojmë dikë. Edhe fakti që ndoshta s'kemi gjë, po nuk bëjmë kontroll, ndikon shumë. Pra nëse un kam një koll tani në prova ta zëm, dhe nuk bëj një kontroll për hir të kastit, është shumë shqetësuese. Sepse të thash, ndonse nuk e gjë, ajo ka mbetur tani memorie qelizore. Ti prapse prap do shqetësohesh, edhe nëse ke një grip të thjesht, do mendosh që oh, wait a minute, duhet ikit bëj një kontroll. Kështu që kjo është e mira jonë që jemi shumë të informuar nga kjo aspekt. Dhe mbi të gjitha i zbatoj me korrekti, të gjitha rekomandime dhe regula që duhet. Por, ti Elios nuk merës vetëm shfaqe. Së shte vërteta. Pa vërstu se te jam i ri, por je pjesë edhe një seriali që pritet së shpejti. Jam. I snobit, pjesë e snobit është një rritjet e mija më të mëdha, jo vetëm që duke mund, në këtë periudhë. Se di se kemi para akoma. Premton shumë. Premtoj jo vetëm unë, po premton edhe gjëja në vetvete. Dhe nuk e them sepse jam unë, por skenari është shumë cilësor. Dhe është një produkt ndryshe. Është një produkt që nuk ka, le të themi, në aspekt teknik flas, ato parametra që ne jemi mësuar t'i shohim në kinematografin tonë, për mungesë të kushteve patjetër, është një projekt që ka parametrat si shtetit. Është bërë çdo gjë në parametrat maksimal, i studiuar, dhe është bërë një punë kolosale prej një viti e gjysëm, duke gdhirë deri në 6 të mëngjesit dhe duke mos thonë asnjëherë jo. Unë habitem se si që tregon që e keni dashur shumë. Kemi pasur, kemi dashur ekstremisht shumë. Dhe këtu mund të më pyesësh se si e kemi përjetuar, sepse ne kemi xhiruar në periudhë pandemie, dy episodet e para pilot, pauzuam pak për kushte teknike, kushte të ndryshme dhe u rikthyem
Po prap, në këtë vit, pra, që kemi mbyllur episodet e tjera, ka qenë vërtet një... kur është bërë njoftimi atëherë që bëjmë audicione për të kryer një serial, një produksion filmik, nuk kishim asnjëri absolutisht iden se çfarë do ishte. Kishim thjesht dëshirën, hajde dhe marrim pjesë. Dhe ndër 200 aplikantë, mos gaboj, që kanë qenë atëherë, në fillim flas, janë përzjedhur diku tek 8 personazhe, që është diçka vërtet shumë e madhe dhe nuk kishin imazhe të konsumuara apo të afirmuara. Pra në parim, kur të shikohet Snobi, që ka premierën me datë 7. Me qëra jemi. Do të shikoni fytyra shumë të reja, po shumë premtuese në botën e kinematografisë, në botën e artit. E qartë. Po, nëse do duhet për shumë të zgjidhja midis shfaqjes dhe serialit. Çfarë vendimi do kish? We cut this. Shiko. Jo, vetëm ne e dim këtë. Se kjo, vetëm ne dhe dëgjuesit. Vetëm ne, askush tjetër. Në YouTube, po, hodh. Dilema e një aktorit, do thoja, është gjithmonë ku ndihem më komod, në film apo në teatr. Mund të tingëlloj klishe kjo që do them, po kjo është e vërteta. Në teatr ti vërtet e ke publikun, e ke emocionin aty. Pra ti ndikohesh nga energjia e publikut. Por në film ti je më natyral. Në sensin që vërtet e ke kamerën para syve, por unë për vetë si Elios nuk e kam pasur problem sensin e kamerës apo sensin që nuk jam në skenë, por jam në film dhe jam pak më distant. Filmi ka shumë komoditete. Çka do thotë nëse ti nuk e ke një skenë si duhet, e ribën prap, do të ribësh prap, por filmi është shumë herë më impenjativ. Të merë 12 orë gjirime në ditë, duhet të kesh një përgatitje shumë të madhe psikologjike dhe fizike, se s'mund të bësh gabime të tipit mos të dish fare tekstin, se humbet kohë dhe kosto. Ndërsa në një shfaqje teatrale ti je aty, po e prishe atë mbrëmje, e prishe dhe e rikuperon të nesërmen. Në shfaqjen e radhës. Por, pa tjetër, absolutisht që po. Emocionet janë sa të ndryshme, aq edhe të njëjta. Unë realisht nuk t'i ndaj dot, por nëse më pyet ku do doja të shikoja Eliosin në këtë industri, do më pëlqente shumë që në CV-n time të kisha më shumë produkte filmike dhe në seriale, se sa produkte teatrale. Nuk e them këtë për të paragjykuar. Jo, thjesht për të kuptuar më tepër. E them këtë sepse neve jemi një vend që teatrin e kemi mjaftueshëm solid si veprimtari. Kinematografin jo. Dhe më vjen shumë mirë që Snobi, po ashtu edhe iniciativat e tjera të serialeve që po bëhen, uroj që të jenë një shtys për të bërë sa më shumë produksione cilësore. Sepse është vërtet një kulturë që neve na mungon shumë. Neve na mungon kultura e koncerteve madhore, në përstadiume që është shumë e gabuar, na mungon kultura e të blerit art, sepse ne e quajmë artin si një formë zbavitje, pra, po marrë një shembull banal, hajde ham qofta dhe dëgjoj muzikë, absolutisht jo. Na mungon kultura e prodhimtarisë kinematografike dhe komerciale në kuptimin e mirë të fjalës, në sensin që ky motor kinematografik të jetë zhvilluar, dhe na mungon edhe kultura e punës së të dashurit të kësaj gjëje. Pra të këtij motori, të orëve të gjata, unë mendoj që si brez i ri duhet të ndryshojmë çik mendsinë. Mjafton të hedhim një sy te Kosova për shemb. Pikërisht, domethënë sa vend i vogël është Kosova dhe sa, domethënë balanca atje, teatr dhe kinematografi është njësh. Dhe mua kjo këtu më mungon. Mua si Elios. Ndaj thash, do preferoja më shumë që si vin time të kisha me produksione filmike, për të vetëm fakt që këtu mungon kjo gjë. Se në teatr është pak më lehtë për t'u afirmuar, se ne kemi më solid. Kinematografia që donë shumë, fatkeqësisht, por çështje fondesh apo politika që unë nuk jam kompetent. Le të shpresojmë që do të ndryshoj. Uroj vërtet. Të paktën me kastin e ri të aktorëve le të vinë gjërat në përmirësim. Uroj vërtet. Tani një njoftim të fundit për gjithë ata që na ndoqën. Ne folëm për dy premiera, folëm për shfaqjen Hamami i Grave, që cilat janë datat që mund të na ndjekin edhe ku. Premiera zyrtare do të bëhet këtë të premte në Kamës, në Pallatin e Kulturës së Kamës, dhe pastaj ne do të shëtisim sepse po. Nesër. Nesër. Po çfarë bëjmë këtu? Ne dimë. Ka gjysh mëngjes, ke kohë gjatë ditës. Po nesër. Wow. Nesër. Pra nesër pas kam fjetë gjithë. Çfarë ore? Në orën 17:00. Okej. Kush do dojë të urdhëroj 1000 lekë çifti, tha Olga. Dhe po ashtu premierat e tjera do të jenë në Korçë, të dielën dhe të hënën. Po pra. Të diel, po flasim për të fundjavë. Dhe të hënën që pason, pra. Të thonë që vjen, mbaron e djela, vjen e hëna, kemi dy premiera në Korçë,
në teatrin fantastik të Korçës, sepse politika e teatrit Shëtitës Çajupi është pikërisht kjo, që neve të organizojmë të gjitha rrethet, të gjitha sallat e mundshme, ato që mund të arrinë në ose që na mirpresin krahapur, që në fakt na kanë mikprit gjithmonë. Pra nuk duam të mbetemi vetëm këtu. Sigurisht do të ketë premiera të tjera. Edhe më vjen mirë që dëgjoj që shkoni edhe jashtë Tiranës. Nuk e ke ide. Ne e përcjellim nga Tirana. Nuk e ke ide se çfarë mall. Por sa nevoja ka ande, është jashtëzakonisht më lart. Nuk kam për të harruar asnjëherë kur bëja shfaqjen e Aladinit, po me të njëjtin produksion, pra. Kur naturëshin fëmijët edhe nuk e besonin dot që ishim aty. Dhe duhet thënë që nëpër rreth ka salla shumë të mira, madhore. Un kam Pra kushtet ekzistojnë. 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 Por nuk ekziston aksesi në bazë materiale, çka do thot aktor dhe vepra. Më vjen shumë keq për këtë. Dhe jam Që kjo më tepër është çështje vullneti, mund ta perceptojmë dhe kështu. Në një farë mënyre, se janë shumë, domethënë janë shumë gjëra që shkojnë zinxhir. Po dhe vullneti mungon, edhe paragjykimi mungon, o do rriun tani të luajnë nëpër, ku diun, në Patos, ta zë. Kërkoj Patosi ka një sallë mrekullueshme dhe ka një publik shumë dashamirës. Dhe unë jam vërtet shumë falënderues për teatrin Shëtitës që e krijon këtë mundësi. Pra le të marrin dhe rrethet pak shije e arti, se nuk bëjnë dëm, përkundrazi, pse nuk kemi zhvillim ende si shoqëri, pa dash të tingëlloj politika, po ku dëgjon se çfarë, se nuk më pëlqen ngjaj serioz. S'mund të jesh kurse si. Nuk e dua këtë, se ja lëm të tjerëve. Keni boll emision. Edhe un kam boll të ftuar serioz. Po realisht arsyeja pse neve nuk kemi një zhvillim mirëfillë social dhe kulturor është pikërisht se mungojnë të tilla gjëra. Pra Tirana vërtet mund të jetë një qendër. Po shko një herë deri në Laprak, dhe të kuptosh se çfarë mungese, me gjithë respektin për Laprakën, edhe gjithë, po thjesht e mora si shembull, pra. Lëre të bukurën, qendrën, pataten këtu. Shko njëherë ke lëkura, edhe ke pikërisht. Lëre garniturën, se jemi shumë e fatë që gjendemi këtu, dhe të mendosh, të shkosh në rrethe që bëhet njëherë në vit një aktivitet është shumë pak, nuk mjafton as për të dekuar, edhe absolutisht për asgjë. Por me ato mundësitë, paktën Teatri Shëtitës gjithmonë nuk përton për të lëvizur dhe për të ngritur motorët nëpër vende të ndryshme të Shqipërisë. Në gjithë Shqipërinë. Pra me ditën e nesërme është në Kamës, të dielën dhe të hënën do të jetë në Korçë dhe mandej në faqen zyrtare sociale në Facebook dhe Instagram mund të updateoheni me datat e reja. Ndërkaq për serialin, cila është data e premierës? Për të gjithë dashamirësit, data 7 nëntor në Top Media, na gjen me Snobin. Orari nuk po e zbuloj, se nuk më lejohet ta them. Po besoj në faqen zyrtare të Snobit, nëse doni të bëni follow Snob Series, gjithmonë keni lajme ekskluzive. Perfekt. Dhe çdo informacion të mundshëm që mund të gjendet. Shkëlqyeshëm. E mbyllim dhe mirë sa të fundit apo e lejon që të shënojnë edhe më falni të shikojnë se më hutove. Të shikojnë edhe trailerin e Snobit. Mesazh. Në fakt nuk dua të dingulloj bëni mirë për shoqërinë më tash. Jo, mesazhi vetëm është që shijoni gjën që ju serviret sepse çdo punë edhe kjo intervjisë që po bëjmë këtu, apo dhe edhe emisioni që do vazhdojmë të më besoni që bëhet me një energji dhe pasion nga të gjithë. Dhe sa të gjykojmë njëri tjetrin kot, sa të japim vrerë në një farë mënyre, të shijojmë njërë këtë gjënë. Se si popull harrojmë të shijojmë, fatkeqësisht. Ky është mesazhimi vetëm. Faleminderit shumë Elios. Faleminderit, mund të vazhdoj. Patjetër, unë do t'ju prezantoj vetëm për trailerin e Snob që ndjekim në këto momente dhe padiskutim mos harroni datën e premierës, 7 nëntor. Ne të dyja jemi kaq jashtë kësaj bote. Sa s'besoj se do të jemi brenda ndonjëherë. I ke folsë superior. Folësi i barabartë. Ka s'ka lek, është femën fondit. Mami, jo t'ishte... Institut. Gjen kesë se si dhe shkëshojnë krejtë si një bjë. Ka theti? Shku t'a zhjidhje ti? Kush s'ka ardhë thonë për lek të pëtriti sot, në fri. Je i vend ku të futesh? Sa njërës po mbet për ti? Unë më mirë punoj për këto, se sa të bim dur t'a dy në kalamaj. Qëfar ke dashur e ke marrë? Ti, shoferi ri. O si kur Sara dhe Boj keni t'lidhe? Se jemi këtu? Digjë ti për këtë? E bëndet. Skimi është pasens. Jasi. Dashni u rejtje. Kishe dhe pak më dashamirë se ndaj Sarës. Ti ndije mund që ti vazhdojnë akoma të më dënosh. Ti të vetëm seks në? Ti pyte vetën a jetë po. Që edhe ti bashkëfajton vrasje. E rëshonë se në fundet.
do afro këtu po ndodhet të vrasë me duart e mia. Po nuk jam lidhë me Nikon. Digje se ku mund të jetë. Ku e din ti tjetër kur i këtë roja? Ku e din ti? Për kë punon? I answer to one boss only, baby. Nëse ti do luftoje kundër mirë, kjo nuk do të ndodhte. Ku ti krejt?